Pas shosnime, ta, shok me vllain tem ka qen një llom, një çeli bashk. Po me qenë marrë vëllajim vazhdimisht në telefon, ju nevojshin ushqime, e gjona, i një mosha dy, si këtë, si vllain tem me ushqime, ju qosha ushqime për ditë të burgun, se doshin ushqime. Po kë, sa herë ka qenë burg? Kë ka qenë një dy herë, një herë në 2018, një herë që rrë tash në 2020. Pse rrë tash? Një herë për një problem që i patnollë me një person, një herë tjetër në 2020 që e zunën të rreth rrotullimi afër katedrales, me 20 qesa ashashe një me i thik. E sa kohë që ndrejnë burg? Ka nej disa muaj. Mirë nuk e di se sa ka nej, po e di se ka kenë një lomë me vllajnë tem. Ishte marrë shtëpije? Kur ka dalë marrë shtëpije. Në formë preme. Kishte probleme familjare? Probleme familjare, jetë vështirë ka pas, po... Në fakt, prindi ka dhe divorcu. Babën e ka vetë, si e kanë thonë edhe mediat në burg. Për? Për i se ka vronë i grek. Ka masakru i grek me matasharë, është dënuar për jetë i ati. Kene i kote finit me te? Po, e kam shumë shok. E kam shumë shok edhe jo rëj, i sa ma shpejt qohet për menet, se ka shumë ketë. Sot, me ka ishte atjesë? Sot, ka qemi një dy shok vetë, se unë vetë isham me më kënë të shpija të fjetë gjumë, vetëm kur më ka dalë gjumë i në orën 10 darë, 10 paradites, kur e kam po mesajin në telefon, filan fisteku, bani këtë gjumë. Unë të ashtë mu duke habiqme si gjumë, po... Aso nuk e besova. Po, kur hapa televizorin, të thonë Aldi Rama, vret policin. Mu nuk me besova të për Zotin, po si thënë policia ka vra veten, unë thamë se shteti do me mullut veten. Se policia i ka gjujt ati. Se mu kontakt me një shok. Mu më thamë gësë, thonë, ai nuk ka pluma pistolete, po pluma automatikun kokë. Ke fëllë sot me te? Ja, s'kam pas si me fëllë më burë. Pra ditë? Ja, s'kam pas kontakt. Dje po? Dje, jam kenë me ta. Në të bon gjire, në për lesh. Dje isha me ta. Kur rritë të në lesh? Logibis lidhja. Me? Ku jeton të me ta? Me familje. Me nane, babë. Një vla kam edhe vetë, si të tash. Jo, Aldi. Aldi vetë me gjëgjajnë e vetë. Me o gjënë e vetë. Me kërkan tjetër s'ka jetu. Prindi ka divorcum, si të thash. S'ka nëj... Ka pas jetë fështirë. Ka pas jetën e fështirë. Prindi ka pas divorcum. Po, mirë është... Këtë të kishë ka policia që ke i drëvojë? Se, ma mirë, do ishte edhe mu dërzuaj. Me që thojnë ka vra veden, ka gjujt vedes, mu nuk mbesohet se policia mund të ketë gjujt ata. Edhe policia tash i do me mlut vetën. Asi herë. Të rëndit në gjarënje? Ka të rëndit, si nuk ka të rëndit. Më ka hikë të runi për Zotën kërë e kam morë vesht. Se si shoku jonë vrau efektivin e policisë. Nuk kam me të pa fjallë, si i thëjnë. Nuk kam ditë që me bërë. Kam thënë, si ka mundë si Aldi Rama me bërë i këtë gjënë. Jam keni shokumë. Seriozisht. Shumë i shokumë. Edhe kur mori vlajim sëtë mjesë në telefon nga burgu i Reqit, me gabin telefoni, i tha mund, vloj, i thosh, qa ka nëllë, i thosh, sa vroj policë në leshë, kur më thot, po, tha ka vroj Aldi Rama, më tha mund, as pi, më thot mund, mas falj. Më regull, i thosh, se mu djem morën telefon edhe vloj, më tha, merëm telefon, Aldi më tha, se dëna me fol me ta, si unë edhe një kushe jemi që ashtë atje në Reqë, edhe hajt nuk u bon i gjallë se deshta me kontaktu vetëm kër e pash në lajme hajt nuk për i bi telefonit se e ka të fikun